nuk I nxo bes. Tash, kthehemi, sido që uft, kjo punë kryet në liri, ose përmes gjykatës, ose merremi vesh. Kaq, përfundoj. Leo, deri në këtë pikë ti nuk ki besim në Marselen? Ardisa, nëse ta thom arsyen, bindesh edhe ti, po s'po du më thon arsyen, kështu që gjithçka mbetet të shit në ku. Pra, paska arsyeja që ti je kaq mosbesues ndaj Marselas. Normal. Vish një arsyje mjafton. Lemo 2-3 kohë. Pra, nuk ka të bëj kjo as pak me Bardhen. Ashtu si që shpreh Marselian Klip. Apo ki dyshime që ka mujtë me ndodhë diçka aty? Ta thëmë drajten atë klip se kam këshyrë. Thash me full seriozisht. Okej. Okay. Nuk e kam këshyrë. Edhe nuk e kam akuzu për atë sanë për dërisa se kam këshyrë. Në është nervozim e si për kam mujtë mja thonë, Ardisa. Nuk e më haj që kam mujtë mja thonë. Po nuk është gjithë shka ajo. Fillimi i dyshimit